Presidenti Meta kthem për rishqyrtim në kuvend paketën e ligjeve të njohur si antishpifja. Ai thotë se ligji i miratuar me votat e majorancës shkel parimet themelore kushtetuese dhe ka si qëllim vendosjen nën kontroll të medias së lirë. Organizata botërore e shëndetësisë e klasifikon vendin tonë në zonën me përhapje të lartë të virusit të gripit. Instituti i Shëndetit Publik thotë se numërohen 400 raste në javë, por sipas tij ende nuk kemi të bëjmë me epidemi. Rreshjet e dëborës të nisura gjatë natës kanë përfshirë Veriun dhe Juglindjen e vendit. Rrugët janë të kalueshme me zinxhir në zonat e thella, ndërsa sinoptikanët thonë se do të ketë përmirësim në nisje të javës së ardhshme. Albin Kurti flet për herë të parë për negociatat me lidhjen demokratike të Kosovës, të cilat i konsideron si as pak të lehta. Ai tha se takimin e fundit të dyja palët kanë bërë nga një ofertë, por ende nuk është gjetur gjua e dialogut. Mira njerëz protestuan në Teheran kundër qeverisë iraniane për veprimet që quhen në rënien e avionit me 176 persona në bord. Autoritetet iraniane ndaluan edhe ambasadorin britanik si pjesëmarrës në protest, por më pas e liruan atë. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirë se ardhët këtu në televizionin Klan. Në këto qaste ne përnisim edicionin e mbrëmjes pikërisht atë të orës 19:30. Presidenti i Republikës Ilir Meta vendosi sot të kthejë për rishqyrtim në kuvend paketën e ligjeve e njohur si antishpifje. Meta thotë se ligji i miratuar me votat e majorancës në kuvend shkel parimet themelore kushtetuese dhe ka si qëllim vendosjen nën kontroll të medias së lirë. Presidenti ka firmosur kthimin për rishqyrtim në parlament të dy ligjeve që njihen si paketa antishpifje, pavarësisht se nis argumentimin e dekreteve të tij me një vlerësim për një pjesë të dispozitave të këtyre dy ligjeve për kreun e shtetit. Qëllimi i shumicës është që përmes këtyre amendimeve ligjore të vendoset nën kontroll media dhe të minimizohet zëri kundër dhe ai kritik. Vendosja e medias në këtë moment në ndërsyninë e mekanizmave ndëshkues arbitrar tregon se gjithë parashikimet e ligjit nuk janë fryti një vlerësimi të cekët të qeverisë dhe të kuvendit, por një qëllim i qartë me synim vendosjen nën kontroll të medias së lirë dhe minimizimit të zërit kundër dhe kritik. Sipas Metës, amendimet bien ndesh me parimet kushtetuese për mbrojtjen e të drejtave dhe lirisë së shprehjes, me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese dhe nuk janë në harmoni me standardet e Konventës Evropiane për të drejtat e njerëzit, çka për presidentin përbëjnë elemente censure. Hyrja në fuqi e këtyre ndryshimeve do të krijojë një mjedis arbitrar dhe të pasigurt ndaj operatorëve mediatik elektronik. Këto mekanizma jo proporcional të forcës ndëshkuese që përmbajnë ndryshimet ligjore të miratuara, krijojnë hapësirë që ato të aplikohen përkundrejt mediave online që janë kritike me punën e qeverisë. Kjo e fundit përmes përfaqësuesve të saj në organet vendimarrëse dhe kompetencave që këto organe marrin, ka të gjitha mundësi të shfrytëzojë këtë bazë ligjore që lejon interpretim subjektiv. Meta thotë se Kuvendi i Shqipërisë me miratimin e ligjit ka kapërcyer kufijtë e autorizimit kushtetues përmes kompetencave që i ka dhënë AMës. Vendimi i Këshillit të Ankesave që administrativisht nuk është përfundimtar, për sa kohë ankimohet në bord, nuk mund të parashikohet nga ligji se përbën titull ekzekutiv. Kryeministri e kishte paralajmëruar kthimin e paketës antishpifje për rishqyrtim nga kreu i shtetit. Rama gaboi vetëm për kohën kur dekreti Metës do të bëhej publik. Presidenti do na kthej para vitit të ri. Presidenti kërkon që Kuvendi ta rihap procesin e konsultimit publik dhe të reflektojë sugjerimet e aktorëve të interesuar. Por kjo deklaratë e kryeministrit në seancën e 18 dhjetorit, kur u miratua paketa, tregon qartë fatin e dekretit të presidentit, i cili, siç lart kuptohet Edi Rama, do të rrëzohet nga parlamenti pa i bërë ndryshimet që propozon Meta. Kanë dalë sot para gjykatës Durrësit zyrtarët e policisë, përfaqësuesit e pushtetit lokal, ndërtuesit dhe qytetarë të arrestuar 3 ditë më parë. 17 persona akuzohen se kishin krijuar një skemë korruptive me qëllim përfitimin e parave në këmbim të lejeve për ndërtime të paligjshme. 17 zyrtarët e policisë, përfaqësues të pushtetit lokal, ndërtues dhe qytetarët e arrestuar 3 ditë më parë kanë dalë sot përpara gjykatës së Durrësit për të njohur me masën e sigurisë. Për policin Gani Dama, masa do të jepet në mungesë, pasi është ende në kërkim, ndërsa specialisti i armatimit Astrit Nure është pezulluar nga detyra dhe është lënë në detyrim paraqitje.
Të arrestuarit kishin krijuar një skemë korruptive me qëllim përfitimin e parave në këmbim të lejeve për ndërtime të palikshme. Zyrtarët dhe policët kanë favorizuar biznesmenët të ndërtojnë pa leje, duke falsifikuar dokumentet dhe duke fshehur kallëzimet e qytetarëve. Ata përfitonin 1.500 deri në 7.000 euro për ndërtime të ndryshme si objekte banimi, magazina e të tjera. Skema e abuzimeve u zbulua pas nisjes së hetimeve për 2 efektiv të policisë që u zbuluan pas përgjimeve të prokurorisë. Mes të ndaluarve është edhe shefi i rendit në policinë e Shijakut, Besnik Domi. Pas hetimeve që zgjatën rreth 7 muaj, të arrestuarit akuzohen për të paktën ndërtimin e 37 objekteve të palikshme. Mbetemi tek gjykata e cila ka lënë në burg 34 vjeçarin Erdet Çapoku, i cili vrau konatën e tij në zonën e Paskuqanit këtu në Tiranë. Ky është 34 vjeçari Erdet Çapoku, i cili 2 ditë më parë mori jetën kunatës së tij pasi e goditi me një shkop druri në banesën e saj në Paskuqan në periferi të Tiranës. Ai doli këtë të diel para gjykatës penale për të njohur me masën e sigurisë. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura me kërkesë të prokurorisë, ai tha se nuk e kujtonte mirë ngjarjen, por theksoi se kishte investuar për kunatën dhe mbesën, pasi vllai i tij ishte dënuar me 10 vjet burg, por ato nuk e kishin mbështetur asnjëherë. Ai nuk ka dhënë shumë detaje për ngjarjen, duke u shprehur se nuk ishte në gjendje të kujtonte. Në sallë mungonin familjarët e tij, ndërsa u mbrojt me një avokat të caktuar kryesisht. Mbrojtja kërkoi një mas 30 ditore me burg deri në kryerjen e aktit të ekspertimit të gjendjes së tij mendore, por gjykatësi Lazar Sallaku pranoi kërkesën e prokurorisë për ta lënë në burg pa afat. E vëruar dhe besmenare rezervurisë së saj, e cila është rezervuar e rënd, si dhe rezervurisë së personit të dyshuar, shtetit Erdet Çapoku, gjykata vlerëson se kërkesa e prokurorisë për të caktuar masën e arrestit në burgun e shtetit ka të bazuar në provën e ligj. Mes natën e 9 janarit, Erdet Çapoku shkelmoi derën e banesës ku jetonte Enkeleda Çapoku me nënën e saj dhe dhunoi me sende të forta 30 vjeçaren, e cila humbi jetën për shkak të plagëve. 34 vjeçari akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Një aksident i rënd është shënuar mbrëmjen e sotme në aksin Lezhë-Laç pranë urës Ishull Lezhës. Për shkak të përplasjes së 2 automjeteve raportohet për 6 plagosur. Nga burime në vendin e ngjarjes thuhet se 2 prej të plagosurve janë në gjendje të rëndë dhe janë dërguar me urgjencë në spitalin e Lezhës. Nuk dihet ende dinamika e aksidentit, por burime policore thonë se shpejtësia e njërit prej automjeteve ka qenë mbi normat e lejuara. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar forca shumëta policie dhe zjarfikës. Për shkak të aksidentit në këtë aks është shënuar një trafik i rënduar në autostradë. Dhe në fokus do të flasim për gripin, është organizata botërore e shëndetësisë, e cila e klasifikon vendin tonë në zonën e përhapje të lartë të virusit të gripit. Instituti i Shëndetit Publik thotë se numërohen 400 raste në javë, por ende nuk kemi të bëjmë me epidemi. Shqipëria vijon të renditet ndër vendet me intensitet të lartë të përhapjes së virusit të gripit. Sipas organizatës botërore të shëndetësisë, vendi ynë shënjohet me ngjyrë të kuqe për përhapjen e virusit të gripit, njësoj si Italia dhe Greqia. Në qarkullim vijon të jetë virusi i gripit me 2 nëntipet, A dhe B. Burime nga Instituti i Shëndetit Publik bëjnë me dije se vetëm këtë javë numërojnë mbi 400 persona të prekur nga virusi i gripit, prej të cilëve 60% e tyre janë me virusin e gripit A dhe 40 mostra të analizuara rezultojnë me virusin e gripit të tipit B, por asnjë prej tyre nuk paraqitet në gjendje të rëndë. Bluzat e bardha thonë se kjo është një situatë normale dhe e zakonshme për stinën, por rekomandojnë vaksinimin për kategoritë me risk. Mbi 80.000 doza të vendosura në dispozicion për popullatën kanë filluar të injektohen prej muajit nëntor. Vitin e kaluar 5 persona humbën jetën si pasojë e gripit. Rreshjet e dëborës të nisura gjatë natës kanë përfshirë gjatë paraditës Veriun dhe juglindjen e vendit. Rrugët janë të kalueshme me zinxhir në zonat e thella, ndërsa sinoptikanët thonë se do të jetë përmirësim, pra përmirësimi do të nisë nga java e ardhshme. Rreshjet e borës përgjatë 24 orëve të fundit kanë vështirësuar kalimin e automjeteve në disa akse të vendit. Thrashësia e dëborës në disa fshatra të Korçës, si Voskopoj, Dardha apo Qafa e Qarrit, ka arritur deri në 10 cm. Edhe në qarkun e Dibrës situata duket më e rënduar, sidomos në Lur, Kalaja e Dodës, Reç dhe Arras. Probleme në qarkullim janë shfaqur në rrugën Maqellar Peshkopi, pasi bora ka arritur deri në 15 cm.
Në aksin nacional Peshkopi Tiranë, qarkullimi u pezullua për rreth 2 orë në kthesën e Milanit, duke bllokuar mbi 200 mjete mes tyre dhe një autoambulans me një të sëmurë. Shkaku bën disa makina që qarkullonin pa zinxhir, si dhe dalje me vonesë mjeteve burpastruese. Autoriteti rrugor shqiptar ka njoftuar se qarkullimi vijon normalisht pa zinxhir, ndërkohë që po bëhet pastrimi i akseve rrugore dhe hedhja e kripës. Ndërkohë që sinoptikanët thonë se moti do të përmirësohet, duke nisur nga e hëna e 13 janarit. Rreshtet e të borës do të bien gjatë ditës së sotme, nuk pritet që të jenë me intensitet të lartë, por që duke filluar nga e hëna dhe në këto zona do të ketë përmirësim të kushteve atmosferike, duke bërë që rreshtet të pushojnë dhe në këto zona. Edhe temperaturat do të njohin një rritje nga 1 deri 2 gradë. Ato pritet të luhat nga -4, -5 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa vlerat maksimale do të shënohen për gjatë ultësirës perëndimore me 15 gradë Celsius. Përdrejtuesit e automjeteve këshillohet të tregohen të kujdesshëm për shkak të prezencës së lagështisë dhe ngrisave në rrugë. Ndalemi tani në jugun e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili është goditur nga stuhitë fuqishme, të cilat u kanë marrë jetën 11 personave dhe kanë shkatruar mjaft shtëpi. Stuhitë shumta kanë goditur jugun e Shteteve të Bashkuara duke u marrë jetën 11 personave duke plagosur 10 të tjerë. Për shtunës, stuhitë kanë goditur shtetet federale amerikane të Alabamës, Louisianës, Oklahomës dhe Teksasit. Siç duket, edhe në këto pamje, erat e fuqishme me një shpejtësi mbi 120 km/h dëmtuan shumë shtëpi. Më tragjik ishte rasti një çifti të moshuarish në Alabama, të cilët humbën jetën pasi një tornado u shkatroi shtëpinë një katëshe prej drase, duke u zhvendosur mbetjet rreth 60 metra. Mbi 200.000 persona kanë mbetur pa energji elektrike pasi erat e forta thyen pemë dhe dëmtuan shtyllat e tensionit të lartë. Erat e forta shkaktuan edhe vonesa nëpër aeroporte pasi krijuan vështirësi në ulje-ngritjet e avionëve. Do të flasim për një fenomen, për një rast mjaft të rrallë i cili vjen nga Egjipti, kështu pamjet të cilat po shihni janë filmuar në gadishullin e Sinait, i cili është mbuluar nga një shtresë e bardhë bore. Fenomeni është i rrallë në këtë zonë, por bora është ndihmuar edhe nga temperaturat që kanë zbritur disa gradë nën zero. Sipas mediave lokale, bora ka qëndruar e shtruar për disa orë. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Shkojmë tani në Kosovë, ku kreu i vetëvendosjes Albin Kurti tha se ka patur parafrim qëndrimesh me LDK-n. Ai theksoi se negociatat nuk janë as pak të lehta, por shprehet optimist për arritjen e një marrëveshje për krijimin e qeverisë. Kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti shprehet optimist për arritjen e marrëveshjes për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Në të parën mbledhje për këtë vit me drejtuesit e degëve të vetëvendosjes, Kurti u shpreh se negociatat me LDK-n nuk kanë qenë të lehta, por në takimet e kësaj jave ka pasur parafrime qëndrimesh dhe tani pret përgjigje për propozimet e reja që janë bërë. Është e vërtetë se jemi afruar dhe po u afruam edhe pak do të bëjmë marrëveshje. Në takimin e mbajtur të mërkurën të dyja palët kemi bërë nga një propozim, pra kishte lëvizje. Ta njëjtën ne si lëvizje vetëvendosje kemi bërë edhe 2 propozime të reja. Për propozimin ton të fundit na është thënë që do të trajtojnë organet e tyre, meqense ky propozim ishte risi, por nuk mund të flas se cila është përmbajtja e tij. 2 partit nuk po bien dakord për ndarjen e posteve ministrore, por edhe atë të presidentit të ri që do të zgjidhet vitin e ardhshëm. Palët kanë qenë tepër hermetike gjatë takimeve të fundit në dhënien e informacionit për mediat se në ç'fazë ndodhen bisedimet dhe ku qëndrojnë mosmarrveshjet. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi i ka bërë thirrje Kurtit të propozojë sa më shpejt emrin e kandidatit për kryeministër. Në të kundërt, bazuar edhe në vendimet e mëparshme të gjykatës kushtetuese, ai do ta konsiderojë mosparaqitjen e kandidaturës si refuzim për të marrë mandatin për formimin e qeverisë nga vetëvendosja. E lëmë Kosovën dhe zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut, ku kanë nisur përplasjet brenda qeverisë teknike.
Socialdemokratët kanë adresuar kritika ndaj ministrit teknik për punë të brendshme, i cili në qeverinë teknike është nga radhët e VMRO-DPMN-s, se po cënon sigurinë e qytetarëve. Siç thon nga LSDM-ja, ministri Çulef me anë të një telegrami ka shfuqëzuar urdhërat për detyrat e policisë, duke shkaktuar mes tjerash edhe cënimin e sigurisë në ambasadat e disa vendeve. Me veprimet e këtilla të papërgjithshme dhe të jashtëligjshme, ministri Çulef rrezikon sigurinë e kufive, përfaqësuesve më të lartë të shtetit si dhe ambasadat në vendin ton, respektivisht cënon situatën e përgjithshme të sigurisë në vend. Nga VMRO-DPMN-ja thonë se LSDM-ja ka frikë nga profesionalizmi i Ministrisë së Punëve të Brendshme, ku në këtë mënyrë do të dalin të palarat e tyre në shesh. Zaevi dhe Spasovski kanë frikë nga ndryshimet ligjore në MPB. Detyrën e vetme që kanë kuadrët e tyre në këtë ministri është të mbrojnë krimin dhe të pengojnë profesionalizimin e MPB-s. Që nga formimi i qeverisë teknike nuk kanë pushuar as edhe përplasjet mes ministrave dhe zëvendës ministrave që vinë nga dy taboret politike, përplasje këto që kanë kaluar edhe në akuza, etiketime e fyerje. Detyra kryesore e qeverisë së re teknike është të organizojë zgjedhje të lira dhe demokratike. Dhe është momenti të flasim për Iranin, i cili nuk ka problemet jashtme pra me Shtetet e Bashkuara, po tashmë problemet po i lindin nga brenda. Mijëra njerëz kanë protestuar në Teheran kundër qeverisë së vendit të tyre për veprimet e qeverisë që quan në rënien e avionit me 176 pasagjerë në bord ditën e mërkurë. Autoritetet iraniane ndaluan edhe ambasadorin britanik, i cili ishte pjesëmarrës në protestë. Mira persona morën pjesë në protestën e zhvilluar këtë fundjavë në Teheran kundër veprimeve të qeverisë iraniane, që quan në rënien e avionit ukrainas me 176 persona në bord të mërkurën. Manifestuesit u mblodhën përpara Universitetit Amir Kabir në Teheran, u kërkuan ndërheqjen e liderit suprem Ali Khamenei, ndërsa hodhën ndaj tij parrulla si vdekje diktatorit. Ambasadori britanik në Teheran, Rob McKeiri, njoftoi përmes Twitterit se ishte ndaluar për disa orë nga autoritetet iraniane si pjesëmarrës në protestë, por ai sqaron se nuk ishte qenë pjesë e protestave, por e homazheve për viktimat e avionit ukrainas, ku humbën jetën edhe disa shtetas britanik. Sipas tij, ky ndalim shkelte rregullat ndërkombëtare për punonjësit e trupit diplomatik, ndërsa autoritetet iraniane sqaruan se ambasadori nuk ishte ndaluar, por ishte thirrur nga Ministria e Jashtme e këtij vendi për të shprehur shqetësimin për pjesëmarrje në protestë. Tensionet më të fundit mes Washingtonit dhe Teheranit ishin në qendër të diskutimeve mes kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit rus Vladimir Putin gjatë takimit në Moskë. Merkel tha se përgjegjësit për rënien e avionit duhet të mbajnë përgjegjësi përpara ligjit. Dy liderët ishin të një mendimi për ruajtjen e marrëveshjes bërthamore të Iranit, në mënyrë që Republika Islamike të mos zhvillojë armë bërthamore. Qeveria franceze është tërhequr nga reforma e pensioneve pas protestave dhe grevave që kishin përfshirë vendin prej 5 javësh. Ndërkohë, kryeministri Eduard Philippe tha se drafti do të rishikohet. Pas 5 javë protestash dhe grevash që kishin mbërthyer të gjithë vendin, qeveria franceze është tërhequr nga propozimi i saj për reformën e pensioneve. Në një letër drejtuar sindikatave, kryeministri Eduard Philippe tha se është gati të tërhiqet nga rritja e moshës për pensionin e plot, por duhen plotësuar disa kushte. Kompromisi që po ju ofroj më duket mënyra më e mirë për një reformë paqësore në sistemin ton pensioneve, tha Philippe. Qeveria bëri këto lëshime pas bisedimeve me sindikatat, të cilat dështuan në takimin e së premtes. Menjëherë pas vendimit të qeverisë, sindikatat e mirëpritën tërheqjen. Lëshimet vinë në një kohë kur qindra mijëra demonstrues marshuan në pjesën lindore të Parisit ndaj kësaj reforme, e cila synon të zvendësojë skemat e pensioneve specifike në Francë me një skemë të bazuar në sistem pikësh. Protestat u bën të dhunshme me përplasje me policinë e cila përdori gaz lotësiellës, ndërsa grupe protestuesish godisnin dritare dhe u vinin flakën tabelave e koshave të plerave. Kjo është një nga krizat më të mëdha të presidentit Macron me sindikatat që nga marrja e detyrës. Flasim tani për Partinë Socialiste, ku vijon procesi për zgjedhjen e krerëve të strukturave lokale. Sot është mbyllur ky proces në Lezhë, ku ka fituar Eduard Ndreca, i cili mban dhe detyrën e kreut qarkut. Përballë tij kandidoi Taulant Malshi. Ndreca mori 173 vota, ndërsa Malshi 65 të tilla, ndërsa 6 ishin të pavlefshme. Ndreca do drejtojë socialistët e Lezhës për 4 vitet e ardhshme.
Po shkon drejt përfundimit rindërtimi i 233 banesave të dëmtuara nga tërmeti 21 shtatorit në qarkun e Durrësit. Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaçka tha se angazhimi i qeverisë është që brenda vitit 2020 askush të mos mbetet në çadra. Drejt përfundimit shtëpitë e rindërtuara të 233 familjeve të dëmtuara nga tërmeti i 21 shtatorit, gjatë inspektimit të punimeve në disa objekte në Manës dhe Ishkënet në Durrës, Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaçka tha se asnjë shtëpi nuk do të mbetet grumbull rënojash. Angazhimi ynë i qeverisë i pushtetit vendor i të gjithëve është që asnjë qytetar të mos mbetet pa shtëpi dhe asnjë shtëpi të mos mbetet në grumbull rënojash. 2020 do të jetë definitivisht viti i rindërtimit. Dhe të gjitha këto familje do të gjejnë zgjidhje, do t'i kthejnë normalitetit shumë shpejt. Xhaçka tha se edhe për banesat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori do të nisë shumë shpejt rindërtimi i tyre. Ka nxjerrë të dhëna interesante studimi i fundit i Institutit të Statistikave, sipas të cilit 1/3 e popullsisë jeton në kryeqytet, pra këtu në Tiranë. Studimi ka vënë re se në qarqet e tjera jeton vetëm gjysma e atyre që janë të regjistruar në gjendjen civile. 31.3% e popullsisë së Shqipërisë jetojnë në Tiranë. Të dhënat e Institutit të Statistikave flasin për një rritje të popullsisë së kryeqytetit me rreth 61.000 banor për gjatë 4 viteve të fundit. Migrimi i brendshëm është një nga arsyet kryesore. Vetëm qyteti i Tiranës shtohet me rreth 70 persona në ditë, pjesa më e madhe të ardhur nga qytetet e tjera. Por ata të cilët jetojnë, punojnë apo marrin shërbime në kryeqytet, përllogaritet të jenë disa fish më tepër. Teksa kryeqyteti një rritje, popullsia e qarqeve të vendit është përgjysmuar në raport me regjistrat e gjendjes civile. Sipas të dhënave nga Instat, gjatë 2018-s në Gjirokastër banonin vetëm 41.1% e popullsisë regjistruar në gjendjen civile. Në Vlorë vetëm 49% e popullsisë, ndërsa në Berat 54%. Ndërsa në qarqet e Lezhës, Fierit dhe Shkodrës përllogaritet të jetonin rreth 60% e popullsisë regjistruar në gjendjen civile. Shtim të popullsisë nga migrimi i brendshëm kanë pësuar edhe Fieri dhe Durrësi, ku jetojnë përkatësisht 10.3% dhe 10% e popullsisë së përgjithshme. Do të flasim tani për bashkinë e kryeqytetit, e cila vijon aksionin e mbjelljes pemëve të reja. Kështu kryebashkiaku Irion Velia i tha se synimi është që çdo ditë të 100 vjetorit të Tiranës kryeqytet të mbyllen 100 pemë. Për të tretin vit radhazi, regjizori Piro Milkani i bashkohet aksionit të Bashkisë së Tiranës për gjelbërimin e kryeqytetit. Këtë fundjavë, së bashku me kryebashkiakun Irion Velia dhe ambasadorin e Republikës Çeke në Tiranë, mbollën 100 pemë të reja në parkun e liçenit. Jam sot shumë i nderuar që jam në krah të madhit Piro Milkani, i cili nuk ka humbur një vit dhe nuk ka marrë një vit mungesë kur vjen puna tek mbjellja, tek të dhëni një kontribut, edhe mezi pres që këtë stin që përkon edhe me 100 vjetorin e qytetit Tiranës, ne kemi vendosur një moto, ne çdo ditë të 100 vjetorit Tiranës do të mbjellim nga 100 pemë. Vetë regjizori tha se kontributi për natyrën është dhuratë për gjeneratat e ardhshme. Neve gjithmonë blejmë bredh natyral. Ashtu një ditë gruaja tha, sa gjunaf ky bredh që ti ke kot. Ne thamë pse mos ja dhurojmë parkut qytetit që këto vite është bërë vërtet shumë i bukur. Ndërsa ambasadori çek Jaroslav Ludva tha se ndjehet si një qytetar i Tiranës, ndaj ka dëshirë të ndihmojë për një qytet më të mirë. Dhe tani do të flasim për mbetjet elektronike, të cilat vërtet janë një problem i madh botëror. Kështu deputetët gjerman po shqyrtojnë një projekt ligj të ri që synon nxitjen e riciklimit të mbetjeve elektronike, ndër ndotësit pra që renditen, titullohen, ndotësit më të mëdhej të mjedisit në botë. Sipas kësaj nisme, vlerësve që do të rikthehen 25 euro për çdo smartphone, pra qytetarët në vend që ta hedhin smartphonein, thonë gjermanët, ta çojnë në dyqan dhe do të marrin 25 euro.
Deputetët gjerman po shqyrtojnë një projekt ligj të ri që synon reduktimin e ndotjes së mjedisit nga mbetjet e pajisjeve elektronike si smartphone-ët, tabletat e kompjuterët. Mbetjet e këtyre pajisjeve renditen ndër ndotësit më të mëdhenj të rezervave ujore nëntoksore, pasi kur hidhen nëpër landfille lëshojnë lëndë helmuese vdekjeprurse. Grupimi i gjelbërve ka paraqitur në Parlamentin gjerman propozimin që çmimi të çdo smartphone-i apo pajisjeje tjetër elektronike i shtohet 25 euro. Këtë shumë përdoruesit do ta rimarrin nëse pajisjet e tyre të vjetruara i dorëzojnë nëpër dyqanet e elektronikës. Qëllimi i nismës është që këto pajisje të mos hidhen në koshin e mbeturinave, por në këtë mënyrë të shtohen ritmet e riciklimit të tyre, pasi aktualisht vetëm 20% e këtyre mbetjeve riciklohen. Por më tepër, sipas ekspertëve, në 1 tonë mbetje elektronike gjen 100 herë më shumë arë dhe argjend sesa në të njëjtën sasi të nxjerrë nga nën toka. Globi gjeneron çdo vit 50 milion tonë mbetje elektronike, ose 62.5 miliard dollar, një shifër që tejkalon prodhimin e brendshëm bruto të shumë vendeve. Këtu përfunduam të edicion Lajmesh, zonja dhe zotrinj, ju falenderit për vëmendje. Bashkë mirupafshim.